самохинка пшуша. Сейчас друга цики чуешь дуэт, ну кики ебре. Не-не-не, писет это. Я-я. Че? Че, давай? Antigone, jete? Booking telefon, booking. Bucuria, adres. Da, adres, cikin. Ma cite gozul. Cisine, ai nimir. Gjalliem, namrat, vallohi, që ka shvija qëto me Dautin të nejt. Ja vesa një dhe pej frizir, kësi bona flokt ingjerosat barda, Po hesë si jam e knasne. Ja bre dresi durët, ja hongë. Shë, po knasëm e sa je re. Pse kur me shfridzu jetën? Qa tha? Ka dole, me ka dole, qukët e për qatë jetë? Bëllë, do me se apgojnë, bëllë, dhe zekër. Alla, ja me Daudin. Lësë këllë ta hongë, shë. O, pa të hi dresi më slashtë. A pre se lukësi pa dhemë. Hajtë, Ali, hajtë të presë ma vënë. Hajtë, tëngë. Ciao. Drejës që sitë. A pëllë me shesën të unë, a këne u se. Balë, bre, balë, bre, bete e replakë. Po palë ma të bëgëllë, palë ma të bëgëllë, se nina e, nina. Hajtë, bre, po është zëte më se mërë me punë grave, pa hajtë që atë të leze gazetë, që pa shtatë. Adem? Hajtë, Adem. Ullu. Datho. Ua dohtë. Fële, da. Isa t'kish hinën në malë. Isa i të randa? Pu. Në malë të amit? Pu. Edhe? Për prej kemë mullin. Orë, livat e kish bonën. Po, a? Shë. A i latën e isa në isat? Për ku t'u bëjë thonë, bre? Fële, mirë, mirë. Mirë që se ka thonë kur që se i të randa. A brema, për t'isat e prej mullin, a? A i gru, i të randa e bërë. Dresë që sytë ja hongë t'aj të He qit kur që s'ku t'zofta? He dres që i bërlogin ja hongë, dres që syt ja hongë që m'plasit. A njeri keqës, dhët më i e kërë njërë. Qysh bre, daot njeri keqës për në kasefte mërë që 2-3 vjetë rështë a fretë molin si gjonë. Oj grua, po Isa të tërpun s'kohaj, që shtë me bo belaj asenë. Na nuk kemi asë njerë që i hi belaj me Isa, na e njeri të rendë dhët mjerë që rrugën o bodoma. Qysh bre, njeri të rendë, na s'ka jema, Dhe të aprir hollë ki malin e na, në atë përrin të shpia për këqiru për hapëm sytë. Qa pëthu, pëthu me shumë i babelet, pa me Isën. Pa, është mali jëtë. Pa, mali jëtë, pa hiqë t'ina, por së dhe mal, le të halat, mal se pune malës, pa më interesën e kam jetë të të. Pa, gjybën të ka hongër malin tënë, pa pëse me hongër malin tënë. Pa, dhe më shë legojnë, Allah, indë që... Jesë me më shë legojnë, po do të me dalë ti vetje burë, pëse nuk dhe ti me fërë të ta. Jesë me më shë legojnë, ma rëvë zëtit ma rëvë, më falë Adem Allah, ile. Qa pëthu me bo? Qa pëthu me bo? Me dalë me dja qi 700, unë... Që le mërë i kojë se po t'niko i shia... Le të mnin, le me dit që ku me dit, bësë më shtim me më fliqë. Dre si ta hongë kry, ta hongë, ta je burra jo. Gruja jam zëta. O s'ki që ka menan dela ti pisë, e dhe... Te shpia që është janë? Mi janë gjallë. Fmi të grate. Po, po, që. Aha, dat! Dre që sytë ja hongë të ati pjesë, si ta shkët Dauti të do... Belet mi bo me ta. Ta shtë ashtë po mdhimët edhe kjo të syqë, se kur batë nërvazë, veç o ne di kjo kjo që kjo në kalash. Hello, hindi, ta pasha zërë. Uj, grume! Hajde ti, Daut. A ta plecova dhe shiran, po? A do shte me rë Isër? Ti ku shku Isës të molin, thash Isë, që ka përboj malë demin, thash përta prej molin, thash që përma prej molin, e te këm kopisën, e te këm shtre gruja e më dhe, e ti këm një bërë, thash, bambi, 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 ti ka kuku, mëse që krytë, pap, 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 ti ja ku më fu krytë i to, ja ku shkel krytë, në këm, ja ku shkel. Edhe qaq shumë e këmë rëhi, se që ti ki Isa, o, dhe o të këthe masakitën, për masakitën, për masakitën. Oj, qyqe. A?
O, dota, pas ka ngull sakitë në krye, pas me qa cungin. Kua sakitë? Në krye kje qyqe. Kuku, po pasha zutin e poshtë që merë, mund zi krytë. Ha, ha, qyqe jam për ty.